Ndron kjo logjikisht që hallet gjithë të ngeli në burgje dhe ti zhvasin. Ja të themi rast. Nuk kemi në I rast flagrant të Burgu i Grave. Nuk e bën praktikën një rast. Ishte një zonjë që ishte dënuar 8 vite vetëm për një rast të dhënies me qera të një shtëpie aktuale me qera. Pra i vepër penale që mund të dënohesh 6 muaj dhe ishte dënuar 8 vite. Po kjo kështë e vrarë. Kishin futur në grup të strukturuar kriminal. Zonjën që ishte larguar nga banesa, sepse kishte dhënë dyer me qera, bashkëshortin e kishte tetraplegjik, nuk kishte punë, kishte 4 fëmijë, 2 prej tyre i kishte me epilepsi dhe Do me thënë këto e kishin shkatruar komplet familjen. Një dënim të tillë, do me thënë është ta shkatrosh totalisht. Këto janë gjyqtarët që thashon. Dhe unë madje atje e kam ndjekur. Tani si e gjykoni lëvizjen? Jo, duhet ta di. Kategori, pse nuk merren, pse nuk shkojnë të punojnë, po merren, jetojnë me. Tu është punë e shtetit. Tu shkojnë të bëjnë. Tu duhet ndrysh të bëjnë. Tu duhet ndrysh të bëjnë. Tu pra Suela. Po i duhet ndrysh shtetit. Po nuk i pëlqen ajo lloj punës. Shteti mos bëj burgje të reja. Po lekët e burgjeve hapi vend e punës. Kur të ikim, të shofësh çfarë ndodh në rrugët e Tiranës. Politika sot është temë fort shumë kjo. Po sa numër? Të gjithë. Po çaja? 100 janë mbyllë, rrotulloj nga duash 100 vete. Të gjithë më duan të jetojnë në atë lloj mënyre. Një sekond, ajo 100 janë do të ngelët ty. Po tash drog pihet edhe në Perëndim. Jo, nuk po flas, po flas. Po më drog, nuk duan të jetojnë nëpërmjet punës, nuk duan të jetojnë. Unë mendoj që nëse njerëzit po e tregon kjo fshesa gjithë në rrugë. Nuk ke punëtor social. Po si monitoroj askush dhe po si mbështetje askush dhe po s'kan dhe frikën, pra ta dinë që ky gjyqtari bën çfarë doj populli, pastaj në fund fare populli i fortë e kanë fjalën, nuk do mësojnë asnjëherë të bëjnë gjëra. Dhe prandaj ne kemi është konceptuar për të qenë represiv. Ligji nuk është arsyetim, se po të funksiononte arsyeja, nuk do kishim. Po më si shpjegohet që këtej bën ligje represive, ne bëjnë amnisti. Ka Kristo edhe Këto sa kuptoj. Ajo është politikë penale, pastaj. Jo s'është politikë penale, është politikë idiote. Idiote. Sepse ti se mbush dhe e zbraz. O e mbush, lëre mbush. O e zbraz, lëre zbraz. Për shembull ligjet, kush i bën ligjet këtu? Kush i bën? I bën ligjvënësi. Ajo që përmeni zotëria pak më parë. Që zihen për punë prasash, për gjonat. Dhe kur kalojnë ligji, se kanë mendjen. Ata zihen me njënitetin pse më shave dje. Pra, debatin, po është tjetër, sepse ty sot, po prit më fal pak. Ke qenë prokuror më rrë. Atëre, po prit të them, njerëzit që po bëjnë ligje janë jo kompetent, po bëhet parkimi dysh vepër penale. Po të dënohet shkue jashtë shtetit për qëllime seksuale vepër penale. E ka gjithë bota, është turizmi seksual i të miturve. Po s'është për të mitur e mërë? Jo, është vetëm për të mitur. Po ti e ke lexuar ligjin ti? Nenin 114, çfarë është? Jo, është vetëm në vende ku ofrohet shërbimi seksual me të mitur. E ke gabim pra vende si Tajlanda ose Azia. Ligji jon, po neni 114 është ndërmjetësimi i prostitucionit. Po e ke shumë gabim. E ke edhe sot shfrytëzimin. Avokat se duhet ndërhyjë. E ke shumë gabim, ligjet këtu bëhen mrapsh. Dhe qëllimi politikanëve është që të mushin burgjet. Turizmi seksual është një krim i mirëfill seksual dhe është në gjithë botën. Unë jam me ty të ndëshkohet krimi i miturve. Ka ligje. Po është nëse shkojnë në Tajland, në konceptin, në kulturën e atyre të kryesh marrëdhënie seksuale, me të mitur nuk është problem. Dhe shkojnë për epshin, për dëshirën seksuale. Po me drejtat e njerëzit, minimumi drejtën e zërit, që tu ta ngrejmë. Domethënë realisht kur thuhet që, shikoj, ligjet i bëjnë persona që s'din as ç'është bëhen ligjet, as ç'a bëjnë megjithëse janë kriminal vetë, e thënë në këtë aspekt, atë ç'a presim ne nga ligjet? Sepse po këtu thuhen disa fjalë që janë kyçe. Pra ja, kjo po thuhet, që dhe kjo është rezultati dhe kjo është pastaj faktika, ndoshta nuk janë ekspert, nuk kanë mësuar kurrë, si janë për atë punë dhe sot ata na e bëjnë ligjin neve. Pra e bëjnë ligjin, ma ligjin, po merret vetë çfarë. Jo nuk justifikoj. Pra në që këtu nisi problemi, jo po këtu po të them, sepse kur ne kemi një problematik, du t'i gjejmë rrojë një problematikës. Pra ja ku ke po prap një problematikë shumë kryesore. Ligjin e bëjnë persona që s'duhet ta bëjnë. Këtë ligjin dhe pastaj e zbatojnë ata të tjerë. Po ai Krishtiku e tha po që në sekondën e parë atë, çka ka për të kundërshtuar.